Me biciklet doli në lagje për shëtitje si zakonisht. Për rrugës për në shtëpi, ky 19 vjeçar pa diçka të pazakont mbrëmjen e së martës. Aty gjeti një çantë që i tërhoqi vëmendjen. E nola biciklën e këqyra, i poshvish 270 euro në ta, shkova i kalzova bobit, bobit tha bema, unë e morë, tani bobi kure kontrolloj, i njëj, por dullin që janë 2471 euro dhe 31 cent. Me njëherë më pas djaloshi bashk me babajnë e ti shkua në policinë e Skënderajt. E qumë polici, në rome prit pak. Bobi ka thonë, parja njërë za uja jo t'ja zbojt, zë gjithë këmë dollë diçka që krej që ato kanë me të shku, edhe qëto e këmë amanet prej bobit. Të lumtur me veprimin e Blartit janë edhe familja. Madje i njëti i habiti pak me insistimin për të dorëzuar çantën sa më shpejt e kurganet e rendet. Poret le këtu le vjen personi e gjonë policia le vjen të mërë, jo, tha, s'munde mas kështu. Pse kështu jo? Dhe ju tha se nota është e gjartë, tha i mendon gjithë notën, tha të ku janë parët, tha dinojnë më shku fillë. Kore por si s'po dënë më në nështu, asë një provokimi, tha shë që fillë. Këta të fundit paratja dërzuan ati që i kishte humbur po ashtu nga kjo qytet. E gjesti Blartit maniti policin që e përgëzuan publikisht. Ndërka që kryetari komunës, Fadil Nura që eftojnë në takim, i premtojnë mbulimin e të gjitha shpenzimeve për vitin shkollor 2024-2025.